Një tjetër minator ka humbur jetën në një minier në Bulqiz. Burime nga policia bëjnë të ditur se minatori Januz Nela, 27 vjeç, ka rënë aksidentalisht në pusin e ashensorit me të cilin zbriste për në thellësi të minierës. Nela ishte me detyrë sinjalist në minierën e kromit në Bulqiz dhe mëngjesin e së dielës, teksa po shkonte në frontin e punës ka rëshitur aksidentalisht duke rënë në thellësinë e 1000 metrave. Minatori ka përfunduar mbi ashensor i cili ndodhej në pikën fillestare të pusit, duke gjetur vdekjen e menjëhershme. Trupi i viktimës është gjetur nga punëtor e tjerë të minierës pak minuta pas rëzimit. Në vendjarje së bashku me policin kanë shkuar edhe forësat e posaqme të repartit të inspektim shpëti minierave për të hetuar rastin dhe për të verifikuar nëse kanë munguar masat e siguris. Në e rënd në minierën e Bulqizës vjen dy muaj pas një tjetër incidenti tragjik në minierën e Fushlopës në Martanesh, ku humbën jetën dy minator të punonin brënda në galeri rrët 200 metra në thelsit të tokës. Dy minatorët gjetën vdekjen e mënjehshme pasi një masiv shkëmbor u shkëput dhe i zuri poshtë.